Kujtoj të ringjallësh hirin që ke marrë prej Krishtit, i thot Pali Timoteut. Të kujtoj, me kujtu, se kena marrë prej Krishtit forcën për që shkam. Ringjallja është me pa me një sytri, me pa me një shpres, me pa me drit, me pa për te i gjanave. Ringjallja do me thanë, me rikujtu dhe njëherë se ashtë e mujton, me stona gërmallave tjetës, me pa me qilë shpresa. Me lullzu, ajo ripërtrimi e mrançme, cilën çdo njeri ka nevojë. Ka herë gjonat nga banë si gërmallë, të jersa kurshme. Na kena nevojë mirin gjallë me forcën e Zotit. E me bo me hesht gjithçka që na shqetson, çdo gjë që na dëshpëron, çdo gjë që na bën me ken vetëm pushtetar, vetëm sunus kësaj bote, dhe me shku me çup paqen e Krishtit, me çup praninë e Krishtit që ringjall tona shpresat, edhe ato më të vdekurat.